Ronaldo, si është situata atje? Përshëndetje sërish Esmeralda, naftotarët e Ballshit kanë mbërritur në këtë moment në vendin ku ishte planifikuar që të bllokojë aksi kryesor që të sjell për në qytetin e Ballshit, përpara bashkisë së Ballshit. Ata do të mbajnë të bllokuar për disa orë këtë aks rrugor, si shumë proteste ndaj indiferentizmit të autoriteteve, si shprehen ata, për grevën e tyre të urisë, e cila sot ka hyrë në ditën e 15. Në rast se sot nuk do të marrin përgjigje për kërkesat e tyre, naftotarët kanë bërë të ditur gjatë protestës se nesër do të hyjnë me forcë në rafineri dhe do të bllokojnë edhe rafinerinë. Pra, kryetari i sindikatës së naftotarëve të Ballshit, Sokol Dautaj, u ka kërkuar naftotarëve dhe qytetarëve të tjerë të Ballshit që nëse sot nuk marrin një përgjigje nga autoritetet për kërkesat e tyre, nesër të vinë të përgatitur për të hyrë brenda në ambientet e rafinerisë, e cila që prej një viti nuk punon. Gjatë gjithë protestës, gjatë gjithë marshit, nuk e di nëse mund të afrohesh se shoh se ka disa prononcime. Në këtë moment janë duke folur naftëtarë të ndryshëm për mediat lokale, do të përpiqem të afrohem për të parë se çfarë janë duke komunikuar naftëtarët në këtë moment. Zotëri, jemi live në Euronews Albania. Si do të përshkallëzohet protesta juaj në rast se ju nuk do të merrni një përgjigje për kërkesat tuaja sot? Ne e kemi bërë vendimi, ne nuk shkëputemi në protesta. Do vazhdojmë protestën deri në vdekje. S'kemi lekë, pagojmë drita, ujë, fëmijët janë në shkollë. Po, cili vendim ka rastin e babuk? Në kërbi, do vazhdojmë greva e urisë. Nëse do futem muzin, do shesi medit, maj buk. Efre muzin, do bëjmë shesh, do të shesi muzin. Në këto momente, Esmeralda, naftëtarët janë duke liruar rrugën për të kaluar një urgjensë dhe më pas ato do të blokojnë sërish rrugën. Këtu pranë meje ndodhet edhe kryetari i sindikatës e naftëtarëve, zoti Sokol Dautaj, i cili po u bën thirrje naftëtarëve që të lirojnë rrugën për pas ato urgjente, ndërsa vendi ku kanë bllokuar rrugën naftëtarët, ku kanë mbërthyer edhe qytetarëve dhe bizneseve të Ballshit që t'i bashkohen kësaj proteste. Do të përpiqem të kërkoj edhe një prononcim nga zoti Dautaj. Zoti Dautaj, si do të përshkallëzohet protesta juaj? Duke ju falënderuar për pjesëmarrjen. Ditën e nesme shpresoj të jemi shumë dhe më shumë, se cili nga ju të sjelli kolegët drejt rafinerisë, nuk ka zgjidhje tjetër duke ndejt në familje tuaja. Në qovë se dikush e ka gjendjen ekonomike në rregull, letërin familje. Prona juaj, shtëpia juaj është rafineria. Prona qytetit tonë është rafineria. Shtëpia e qytetit tonë është drejt rafinerisë. Nuk në mba në familja me kalë pagat pa bambetra. Faleminderit. Ka qenë ky komunikim i shkurtër i kryetarit të sindikatës së naftëtarëve Sokol Dautaj, i cili është larguar për disa momente nga greva e urisë për t'u bashkuar protestës së kolegëve të tjerë naftëtarë, ndërkohë që 9 naftëtarë të tjerë vijojnë të qëndrojnë ende në ambientet e ish ambulancës së uzinës së Ballshit. Zoti Dautaj është larguar për disa minuta nga greva e urisë për t'u bashkuar protestës dhe për t'u bërë edhe një herë thirrje që nesër kur të futen në uzinë të jenë në numër të lartë naftëtarët dhe të bashkohen të marrin me vete edhe familjarët e tyre. Sipas zotit Dautaj, ata kërkojnë vetëm pagat e prapambetura dhe rifillimin nga puna, dhe në rast se nuk do t'i marrin pagat e prapambetura, ata nuk do të lejojnë askënd tjetër të futet në uzinë, pasi uzina sipas tij është e ndërtuar nga vetë naftëtarët dhe është pronë naftëtarëve. Mirë, Ronaldo, faleminderit për këtë informacion të fundit nga Ballshi.